Presidenti serb Aleksandar Vuçiç u shpreh sërish këtë të diel se nuk do të nënshkruaj marrëveshjen bazë me Kosovën dhe shtojcën për zbatimin e saj. E kam thënë tashmë 1000 herë që nuk do ta bëj dhe këtë e kam thënë në vendet më të vështira. Këtë ja kam thënë në sy Scholzit, Macronit dhe Melonit. Aty ishin edhe Charles Michel, Borrell dhe Lajçak. Në një takim me nxënës dhe mësues të një shkolle fillore nga një fshat i komunës me shumicë serbe të zveçanit, Vuçiç argumentoi se Serbisë po i bëhet presion nga ndërkombëtarët me sanksionet që ju vendosën Kosovës, të cilat sipas tij nuk janë realisht sanksione, ndërkohë që paralajmëroi serbët se po i presin kohë të vështira. Do të ketë më shumë presion, do të përfitojnë nga situata se Serbia ka diçka për të humbur. Prandaj ju a than shqiptarve, ne do t'ju vendosim sanksione, të cilat nuk janë realisht sanksione, dhe me këtë do të shantazhojnë Serbin, sepse Serbia ka diçka për të humbur, përsa i përket imazhit të saj dhe gjithçkaje tjetër. Sipas Vuçiç, qëllimi i SBA-s është që Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës dhe që kjo e fundi të bëhet pjesë organizatës së kombeve të bashkuara, por siç u shpreh ai, një gjë e tillë nuk do të ndodhë.